Janë edhe më thej me direktin këtu në ATV, drejt për drejt nga Prishtina, do të flasim me deputetën nga radhët e PDK-s, pra, Ganimet e Muslimit. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. A u bët pishman për gjithë atë që ndodhi, dje në Komision ndërmjet jush dhe Ministrit Peci, para se të hymë tek përmbajtja se pse erdhët drejt tek ajo përplasje, si situatë, u komentua në format të ndryshme, shojmë bashkë. Pra, kjo është momenti bukur precize, kështu, në gjuajtje, është kjo momenti final. Gjuajtja me ujë dhe dalja dhe ndërprerja punës në komision. Kam të drejtën prej që jëmë bo me ditë, edhe deri sonte, kur jam në mision me juve, asnëherë një jetën time nuk jam pishman për veprimet që kam bërë. Dhe ju qëndroj mrapa çdo veprimi që i kam bërë deri më tani. Është kriju një klim në Kosovë që pa bërtit, nuk ndëgjon kërkush, aq më tepër kur je grua ose vajzë. Unë kam që një muaj rresht që flas më zë të ultë, që nga data 25 nëntor. Do thotë, edhe dy ditë bëhet një muaj që unë flas më zë të ultë. Për këtë qështje? Pikrish për këtë qështje, dhe nuk dëgjon as kush. Nuk dëgjon as mediat, nuk dëgjon as ministri në fjallë, dhe nuk dëgjon as kush. Pra ndaj, ishte momentin ndoshta që ta ngri zërin, që zëri i njëmi, afër njëmi fermerve të dëgjohet. Dhe më vjen mirë se që nga mbrëm, zëri tyre po dëgjohet. U dëgjua dhe në Komision Parlamentar dhe u dëgjua dhe në gjdo studio televizive. Tu i kemi gotat me ujë, po shpresoj që... Bof mirë. S'kemi me përdorë, të pak të ndone. Qysh është veni, bëhet ku veni, kam pa fleshtë. Ku veni, e mërshet, po pse gjujtët me ujë, atë shumë ju boni nervëz, pasi kur ndodhin gjarja dhe ne u befasuam, dhe pa omë se kishtë ndodhur pas një orë, 25-26 minuta diskutim mrenda komisionit, pra ishte thuaj si në mbyllje, në fund, nuk e din edhe sa më base do mund të zgjaste, por në fund fare gjithka eskaloj. Jo, në realitet ne andë si shumput në temë faktikesh, sepse janë disa regula kër raportohet në komision, bojnë pytje një round i deputetve, 3-4 deputet, pas ta e marim një round përgjigje që mos të bëjë shumë, me që komisioni jonë parlamentarë, pjesët cilit jam edhe unë, e mbulon një fush të gjerë të veprimtaris, dhe kjo ka ndodhë, dhe më thonë, me filimin e roundit të dy të pytjeve. Është vërtej që minutazha ka qene gjatë, sepse së të rëzgjatëj në gjdo përgjigje dhe mërë të kohë, pa dhonë përgjigje konkrete, duke ikur nga thelbi i pytjeve që i parashtroheshin, dhe prandaj ka zgjatë më shumë se normalisht që zgjatë një mbledhje. Dhe arsyja pse unë u nervozova, në thojza për thëmë, që e quani ashtu, erdi për shkak se në vend që të jep të përgjigje për pytjet që e adresova, aj për të shpërqëndruar vëmendjen nga thelbi qështjes, fillojt me akuzonte si pjesë e krimit të organizuars dhe për gjitha gjërat e këqija që ka ndodhë. Te përfaqëson krimin, grantet në adresat të caktuara shkaktojnë nervoza, e pjesë e krimit në ministri ka mbështetje politike, po del se ti je në prapavik. Këto janë fjallet që zëtë Peci drejtojnë da i jush në ato momentet e nëzeta, kur dhe ju një farë mënyre ishte momentet më kritike të diskutimit. Unë kam provu disa herë që të marë përgjigje konkrete. Në fillë, prej që ka arë në mbledhje dje, Ministri Peci dhe deri të momenti kur tani po shfaqet në ekran, ka provokuar gjatë gjithë kohës.